Mirëmbrëma të nderuar shikues të CNN, le të njemi kushtet e motit për orën e vim, ditën e nesër, por përgjithsisht dhe përfundjavën. Presim gjatë natës të vijojë kthjellimi i mbështetshëm i kushteve të motit, por sërish vranësira të lokale dhe rreshtje të pakta mbeten prezente në jug-juglindje. Presim gjatë ditës së nesërme kryesisht kthjellime, por do të ketë edhe vranësira të lehta dhe kalimtare, vranësira më të zhvilluara në jug lindje të vendit, por edhe në veri lindje ku presim edhe rreshtje të izoluara. Rriten temperaturat gjatë ditës së nesme, por përgjithsisht edhe ditën e diel. Përsa i përket detajeve të ditës së shtunë, vjen paraditja me kthjellime dhe vranësira të lehta e kalimtare kryesisht në zonat veriore, por edhe në qendër, ndërsa kemi në zonat lindore zhvillim të vranësirave gjatë orëve të mesditës dhe pasdites dhe prezencë të shirave të pakët dhe të izoluar. Përsa i përket temperaturave të mëngjesit, ka një rritje të vlerave termike gjatë orëve të mëngjesit, ato në rang territori luhaten nga 2 vlera më ulët në zonat malore deri në 10 apo 11 gradë Celsius në shtrirën perëndimore të vendit. Orët e mesditës së nesërme vijnë me kthjellime në pjesë më të madhe të territorit shqiptar, sërish mbetet juglindja, por edhe verilindja me zhvillim të vranësirave lokale dhe ndonjë rreshtje të papërfillshme, megjithatë edhe mesdita do sjellë rritje të mëtejshme të vlerave termike. Presim maksimume mbi 14 gradë Celsius në shtrirën malore, ndërsa në shtrirën e ulët dhe perëndimore do të kemi nga 20 deri në 21 gradë Celsius. Cilat janë tendencat e motit për 3 ditët në vijim? Mbetet me mot të kthjellë territori shqiptar gjatë ditës së diel, po ashtu kemi edhe një tjetër rritje të lehtë të vlerave termike. E hëna dhe e marta mbeten pak a shumë në të njëjtën tablo sinoptike, kryesisht kthjellime dhe vranësira kalimtare, sigurisht që nuk mungojnë zhvillimet e vranësirave lokale më së shumti në jug-juglindje, por vetëm në një rreshtje e izoluar. Temperaturat vijnë të rritën dhe të hënën dhe gjatë ditës së martë. Cila është tabloja sinoptike në rajonin e Ballkanit? Presim përmirësime të kushteve të motit edhe në Ballkan dhe konkretisht për Malin e Zi presim kryesisht kthjellime dhe vranësira të lehta dhe kalimtare në pjesën më të madhe të Malit Zi. Mbeten zonat e thella malore në kushtet e vranësirave lokale, por edhe prezencës së rreshjeve të pakta të dëborës. Po ashtu Kosova do të ketë përmirësim të dukshëm të kushteve të motit. Kemi prezencë të vranësirave të izoluara kryesisht në perëndim aty ku nuk do të mungojnë rreshjet e përkohshme kryesisht shira për shkak të rritjes së temperaturave, ndërsa Maqedonia do të kalojë në kushtet e motit të kthillët me vranësira të lehta dhe kalimtare pas disa ditësh me rreshje me intensitet të lartë. Tabloja termike në rajon paraqet një rritje të lehtë graduale të vlerave të mëngjesit. Mali i Zi paraqet vlerat nga -2 deri në 16 gradë Celsius maksimumi gjatë përgjithsisht gjatë fundjavës, ndërsa në Kosovë vlerat termike luhaten nga 3 në 9 gradë Celsius. Maqedonia veriore gjatë ditës së shtunë, por edhe përgjithsisht gjatë fundjavës do të ketë një rritje të temperaturave kryesisht në mesditë. Vlerat minimale maksimale luhaten nga 2 deri në 12 gradë Celsius. Ky është parashikimi i motit për Shqipërinë dhe rajonin. Bashkë, miropafshim.